Grupimi i sindikatave dhe organizatave të shoqërisë civile kundërshton rritjen e çmimit të energjisë që kompania CES Shpërndarje i ka propozuar endit regulator të energjisë. Sipas sekretarit të përgjithshëm të minatorëve Fiqirit Zibri, protesta për kundërshtimin e rritjes së energjisë do të mbahet më 7 dhjetor, datë e cila përkon edhe me vendimin përfundimtar që ERE do t'ia për çmimin. Për të treguar që në kohën që shteti vepron kundër qytetarëve të vet, kur CES dhe kompanitë të cilat janë shtetërore, që janë ERE dhe KESH, duhet të mbrojnë qytetarin, ato bashkohen me CES në kurriz ton. Populli është jashtë, populli ka nevojë për bukë, populli ka nevojë për shumë gjëra tjera, ndërkohë që i shtohet edhe rritja e çmimit të energjisë. Sipas Zibrit, rritja e çmimit të energjisë është abuzive dhe përbën një padrejtësi shoqërore nga e cila penalizohen vetëm qytetarët. Zibri vijoi duke thënë se kjo rritje e çmimit të energjisë do të rrisë në mënyrë zinxhir çmimet në ekonomi dhe si pasoj do të thelloj më tej varfërinë në vend.